duke kurseu aspak të motrën, Alban Ramosa i ka dy fjalë për Beatrixin. Beatrix Ramosa e ka qenë një shenjesë e komentuesve për shkak të lidhjes së saj me aktorin Donald Veshaj. Të shumë të kanë quajtur ato fajtore për përfundimin e romancës mes Donaldit dhe Borës. Komentet negative dhe gjuha e urrejtjes ndaj saj ka qenë kryefjala e çdo mediave roz. Pas gjithë zhurmës të shkaktuar në rrjetet sociale, mamaja e saj, Antigona Ramosa, reagoi duke i dërguar një letër vajzës së saj brenda në Big Brother. Përsa i përket marrëdhënies me Donaldin, Eoma shprehi se do ta bekonte lidhjen e tyre vetëm nëse ai do të arrinte ta hidhte pas të shkuarën me Borën. Pas nënës së saj, edhe vëllai i saj Alban Ramosa ka dhënë mesazhin në një mënyrë indirekte. Teksa ka publikuar momentin e reagimit të Beatrixit pasi dëgjon këngën e tij më të fundit Theje, Ramosa i shkruan: "Drita e syve të mi, Beatrix Ramosa." Në lidhje me gjithçka që ka ndodhur së fundmi, më në fund ka reaguar edhe moderatorja Bora Zemani, e cila ka shkruar përmes një postimi se Donaldi është njëri dhe ka të drejtë të bëjë çfarë të dojë me jetën e tij.